Përshëndetje djemë, unë jam Arini dhe sot jam kthyer në video 3, sot jam duke luajtur Battlegrounds edhe këtu jam me vllavin tem. Përshëndetje, unë jam Doni. Edhe jena të lu Hopeless Ladder, një luj, është një luj si PUBG. Ta është i kena hy. Të regua dhe në video në 3. Edhe përshkujmë të qëku vendi pusht. Ta është i shlëvër e damë. Ta është unë jëmë ka shkoj të pariumis park të cili ju bëshlu edhe dorit shpeshe një shpak larg të më dhe që është larg prej të rriti të jëmë ka plët kondi njëra dhe të të me morë lët për, në përmet tyve. Kjo video e komentit djerë ka në kote në ranon ka në ora 9 ose në 8 ose në ora 8. Ndulli pak i kluj që luj e s'po s'ko lidhje. Unë qiti pusht këndi njerit që shpeshiri po gjumë plot njerëzi edhe të lujen, bërse ta këshyri mos më mëj me bu një kills. Jem ka gjojnë over. Po, po ka shumë veta. Ale, s'po morë as një om. Ta po menen që ti këtë dhe me dhëmë për e mbyta një unë kime, mbyti o një vdesh dhe me dhëmë shuku jem do një vlovi jem vdesh edhe unë nuk kam blu moshe që dhe me shku me moshe o unë bëtën edhe mu më të është e përshku e ma pep e në dhe tjetën jena të lukë është të edhe ta është i bëja të lukë më fetë ta është i për lukë më fetë ja fi për lukës shpresaj që nuk nga bjanë shumë dhe pritë lukë nuk nga me vidanë të më thonë nuk nga me buë dhe të të gjotë. Për shumë da, dhe i ta është i nga ka bu videoja 3 minuta të që në më dhe së më në me zhvot videon dhe më bita të e kjo që shpeshin një vlo vjem ka shku të aeroploni e 3 e 12 sekunda 10 sekunda dhe me thonë i vë më vjem të dhe 7 5 4 3 2 1 jena në aeroplan ta është i përshkun në përland ose ju që përbërisëm këtë pusht edhe përshkun në duhet një glitch i lujës më ka zbrit vetë më tonë. Ta është jo ka shkoj se që kështë të i tjo ofër zbrita dhe në më në rem edhe më britëm të që të i ka të shpia edhe dhe një njëri tjetër edhe shuku jam edhe vlovi jam dhe shtë më thonë që se keni po videon që kena qitë sot shkën e shumë ta kena qitën dhe në këshërën e jena me rinurin edhe Arlindi është video Hopeless One njëta luj veç atë ju në konsolë të të u kam në shkërë atë luje dhe jem kone edhe jena të luje online du jena të luje ose online
Kjo video që shumë, të ishtë të mjë të regu që kjo video del në ura 9, ose në ura 10 në vore, kur e qesë, edhe e bënë në YouTube-ja, në Fladulio-ja. Shumë që një këtë është, këtë është vlogi jem, që edhe një alë ti. E shumë pak se për minkë. Më jetë e danë. Që e nërë që të? Në shumë atë në nëmë. Okej, që e jelë shumë. Ere. Ta është i që shpeshe një avash, një alti vlog të em. Edhe ma herët e që ke shpia këto, karon njëri. Edhe mdu këta iku të ashti. Po më nuna me dhëtë me mbi e tuk të së më shumë dherit ashti një ngon 128 veta. Edhe që shpeshen e këtë dollë kë njërë edhe më kili. E zhip se me alti që shmuti. A, unë e vdej ka këtu se ta këshirë vlogin të emë që po bërë. Ma i mërruve të shmi se po ka u bateri. Telefonin dhe më shumë. Nëse... Nashti e bëj një luft, nashti ka fundi videos luftish vetë. Për shkak që nuk kam mejt edhe shumë bateri në telefon të vlogit. O, për e për? Po, shpeshin e në falin të. Nuk kam asë në amë nga është një eagle. Dhe është eagle është aldhije që nuk pa dy që matë shumë të në këtë loj. Kështë përshë një ke kom bropa edhe e mbyti. Ta është i përpërvujnë për me qitë edhe një loj. Ok, për... Ose për qasë këtë loj vetë. Që është përshë një amë një dollë. E lasë shuatë edhe për këshyru më dërë të qka me me bu. Ta është i vlovi jam në të më shiku. Ta është i vlovi jam në të më shiku. Jënë kalu i vetë. Edhe. Edhe ta është i pepres. Nuk om ka qitë loja shumë, se kom i suat me 4 veta. Nuk om ka qitë loja shumë, edhe jam ka luj vetë. Edhe ta është i po prasë më në gjinë aeroplan, që e hëpëm. Tër të këshirë në kusë brasë, që. Më shu e të kjo, që kja shumë aja të furti. Po përra shukëm. Përra shukëm. Ta është e hopë për përra shukëta. Në përra që. Ta është i përra një shumë për atje. Për një shumë drejt. Jam kallu i të është. Dhe me më shpejt form edhe dhe dhe me hini për kontinjera që për zhëmë që ta është që e morë një bëllë zves e ke një bëllë në herët dhe mi ka mërë të mërë kjo është luja fundit që jem ka bëj edhe e mbëm i videon dhejtashti na u kam bu në minuta në
Не мора не лъзе. Това го не снаги. Не плюма джалбър. Пар, бъдеш. Тук ам люма парозе. Ебе... Тук ме и пехтиви таште. Ма ме мор хале, па ям шум лар рейфет, ебе ме мом зон вия. Edhe të është vëjti. Të uzirme me drejtu me gjuvësh me ka një prëm edhe auto se në gjuvë me krajt. Këtë e gjitha një këtë është e pohypje. Edhe... Në njësë në drejë vrejëtët. Edhe pak edhe hirë vijë. Që e brujko të një qëtet? Shkoj drejt. Ta. Ta është të përshkoj. Që paska pos njerëz ishte që du me ujë. Një backpack. Pluma për snajt. Një scope. Më në rëgjët snajtë. Po, teki. Të pështë e bunë të vërëllë snajtë e snajtë. Edhe të shkëtë në rëgjëzë. Të është përrisi. Këllë e më në nëmë. Këtë këllë e kaj. Në marë vënë të uzi. Në vënë të uzi. Së kam vënë. Në është kam vënë në këmë në që për i këtë e vënë të uzi. Që më të uzi të janë në milionimë. Dhe më dhënë si të alë të isë. E dhe të më pasën. Ta është e mua një skop të jetë, që dhja kam të kjo, dhe se kam të kjo. Që e me dhe bakë ta një është, e kam të shme e kjo, këtë e një në lëgë me të në bërë, e kam të një në në shumë në rarë. Këtë gjithë apë, këtë në më bërë snajpë. Në snajpë së në një është shumë. Përshkak që më shumë bërë njërëzit ofër. Që më në të ashtë të plumat e kejet. Përse plumat ofër. I kom në dhe plumat për e kej.